nuk po flasim për PD-n i Iris, domethënë, po flasim për institucionin e opozitës. Dhe, domethënë, kush është roli i shumicës? Sigurisht roli i shumicës është, domethënë, të fitojë, domethënë të fitojë sa më thellë dhe kjo është puna e saj. Por po flasim për një vend që po shkon drejt autokracisë. Domethënë, hiqi PS-s Ramës çfarë do ngeli? Domethënë, nëse opozita do të kishte dalë me këtë rezultat nga zgjedhje të pastra, domethënë do ta mbyllte gojën 10 herë në ditë. Por zgjedhjet nuk ishin të pastra. Nëse në parlament bëhet çdo instrument, ndryshohet ligji për zgjedhjet pa opozitën. Jo, shiko, nuk ndryshohet, jo, vetëm një sekondë mbaroj, se është koncepti. Domethënë, ndryshohet rregulloren. Rregulloria është merremi vesh, luajm, edhe rregullore ndryshon minutë një anshme. Luti, unë asnjë moment në retorikën time nuk jam dakord me këto që kanë ndodhur. Jam totalisht kundër pjesës që nuk lejojnë komisionet etimore. Nuk po flasim për këtë. Nuk kam, tani mund t'i lejojnë komisionet. Po flasim për këtë pjesë këtu që po ndodh. Mund t'i lejojnë. Tani mund t'i lejojnë komisionet etimore le të bëjnë 100, por nuk kam komisionet etimore në Shqipëri. Do të thënë, duke marrë vendimin e gjykatës kushtetuese, duke zgjedh një fjalë këtu. Po e bën diskutimin sikur un po përligj pjesën, domethënë po thua një gjë që un as më shkon në njëherë në mendje. Nuk është brenda kësaj. Nuk mendoj që është një çështje për të ka bërë mirë që ka hequr mundësinë e komisioneve etimore. Është një çështje që gjithë mëshme, është minimi i demokracisë, jam totalisht dakord. Po e përdor. Po flasim për këtë tani, që po ndodh këtu, çfarë si e vlerësojnë njerëzit. Po me një metaforë, forca vetë shkatruese opozitës ngjan një guri të madh që nga tensionet e brendshme është ndarë në dysh.